Praktikisht aty ka edhe element të autonomisë lokale, po ato që thamë që flamuri dhe ajo që më tre më tepër nga gjitha është buxheti drejt për drejt, jo në përmjet, si thot Samiu, Ministrisë së Financave të Kosovës, po drejt për drejt në këtë strukturë shtetërore apo autonome që mund të themi. Nuk kam ça të them, po mendoj që do të ketë goxha rezistencë për këtë, edhe për një gjë. Ka një gjë. Edhe për se më ka dal nga më doli nga mendja se doja ta thonja më përpara që ajo që un kritikoj Albin Kurti është fakti që në të gjithë këtë veprimtari ose këtë aktivitet që ka bërë drejt dialogut me Serbinë, asnjëherë nuk është përpjekur që të bashkoj edhe opozitën, pra të krijonin një trup të përbashkët dhe të dilnin me qëndrimet përbashkëta.